Pogaçe të mbushura është receta për sot. Një recetë e thjeshtë dhe tepër e shijshme. Vazhdo me përgatitjen. Për këtë recetë do të na duhet një gotë ujë i ngrohtë, një gotë qumësht i ngrohtë, gjysmë gote vaj ulliri. Unë kam përdorur vaj ulliri, po mund të përdorni çfarëdo lloj vaji të dëshironi. Një vezë, 6 gram maja, gjysmë lugë e sheqer dhe gjysmë lugë e kripë. Do të përzijej mirë të gjitha përbërësit bashkë. Më pas do të hedhim 6 gota miell. Miellin do ta hedhim gradualisht, jo të gjithë njëherësh. Brumin do ta punojmë mirë me duar derisa të përftojmë një brum të butë dhe të mos na ngjisë nëpër duar. Pasi brumin e kemi punuar mirë, do ta lejmë të pushojë për rreth 1 orë. Pasi ka pushuar 1 orë, brumin do ta ndajmë në 12 pjesë, ku do të përftojmë rreth 12 kuraç. Pasi I kemi dhënë formën, do t'ja lëmë të pushojë për rreth 20 minuta. Bëjmë gati mbushjen. Për mbushje kam përdorur Mozarella. Mund të përdorni edhe djathë kaçkavall ose djathë të bardhë, çfarëdo lloj djathë të dëshironi. Gjithashtu kam përdorur edhe Suxhuk. Mbushja është sipas dëshirës, mund të hidhni edhe perime, paret se çfarë keni dëshirë. Ndërkohë, me ndihmën e një gote, të cilën e lyejmë me pak vaj, do të shtypim kuleçet dhe do të bëjmë një vend ku të vendosim mbushjen. I mbushim pogaçet me djathin dhe suxhukun që bashkua më parë. Pas marrim një tevërë vezë ku hedhim një lugë qumësht, I përzijmë mirë bashkë dhe me këtë mas do të lyejmë të gjithë pogaçet. Sipër I hedh fara të zeza. Nëse nuk keni fara të zeza, mund t'i hidhni edhe susam ose mund edhe ta lini pa gjë.
Më pas kam marrë rreth 6 domate të vogla, i kam ndarë për gjysmë dhe i vendos sipër. I pjekim në furrën e parangrohur me 200 gradë për rreth 20 deri në 25 minuta. Tashmë pogaçet janë gati, janë të buta pambuk dhe kanë një aromë fantastike. Nëse i provoni, u bëftë mirë. Nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni të bëni like, koment dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit!